besoj që kjo dokërsi që ka fillu sot të jenë kjo uguri mirë edhe për të armën për këtë komision. Faleminderit. Po, faleminderit. Shiko, duke qenë se jemi te kjo pikë, edhe në votim me siç është propozuar, pra ta integrojmë në një kërkesën duke hequr tek pika 3. Ju lutem na vini në dispozicion kopje të fashikullit hetimor. Këtë kjo pjesë do të hiqet nga kërkesa për informacion dhe do ta dërgojmë të integruar në një siç është dakordsuar nga të gjithë. Kush është pro? Kundër? Një abstenim të mërzitur? S'kemi që bim. Pa e shpjegove para prakisht. Shiko, mund të them, po të lundur ka, është një, është Blerina. Po mirë, këta tjerë nuk e shprehen. Po dhe të lumtur, jo vetëm mërzitur. Pa tjetër, këtë drejt, e shpjegove para prakisht, po mund të shpjegosh votën kundër. Po një pra pozitiv. Faleminderit, zoti kryetar. Në lidhje me parashtrimin që bëra pak më parë, do doja dhe ndihmën e kolegut Dogjanit.